Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man salaka tariqahum wa iqtada bi hadihim ila yawmiddin. E falenderojmë dhe e lavdrojmë pa ndërprerje krijuesin ton, Allahun e lartësuar, për mirësitë dhe begatitë e shumta me të cilat ai vazhdimisht na begaton, dhe dërgojmë salavate dhe selame mbi krijesën e tij më fisnike, mbi të dërguarin e tij të fundit, Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe mbi gjithë ata që e pasojnë dhe ecin në rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra të ndershme, të cilët na ndiqni nëpërmjet ekraneve të radio televizionit Art, ju dëshirojmë mirëseardhje në ligjëratën e radhës të emisionit aty ku burojnë virtytet, dhe do të jetojmë disa çaste, do të kalojmë disa momente të ëmbla dhe të këndshme insha Allahu Teala me mësimet pejgamberike, duke e shtjelluar moralin e të dërguarit të fundit, sepse ai është shembull dhe nuk ka mundësi dikush tjetër të jetë shembull i cili vlen për të gjithë njerëzit në moralin e tij. Ai është vetëm Muhamedi alayhi salam, i cili ishte i gjithanshëm në jetën e tij, dhe morali i tij ishte ai më i larti, qoftë me krijuesin e tij, Allahun e lartësuar, po qoftë edhe me krijesat e tij dhe me ata me të cilët pra Allahu subhanahu wa taala e caktoi që ai të jetonte dhe të vepronte. Dhe në ligjëratën e kaluar e përmendëm në formë koncize dhe të shkurt moralin e Muhamedit alayhi salam me krijuesin e tij, me Zotin e tij, se si ishte morali i pejgamberit alayhi salam me Allahun fuqiplot, dhe folëm rreth kësaj pra shkurtimisht, sepse ajo temë dhe të gjitha temat të cilat i shtjellojmë kanë nevojë për kohë më të gjatë, kanë nevojë për më shumë ligjërata sesa ajo të cilën ne e ndajmë. Mirë po, aq na premton koha dhe aq kemi mundësi dhe ne jemi të vetëdijshëm se nuk mund t'ia japim hakun ashtu siç e meriton tema të cilën e kemi marrë përsipër, sepse ne jemi shumë të vegjël për të folë për atë njeri të madh dhe për atë burr madhështor, i cili është personaliteti më i madh, i cili ka jetuar dhe do të jetojë mbi fytyrën dhe mbi rrezullin toksor. Tash në ligjëratën e sodit do të flasim në lidhje me moralin e pejgamberit alayhi salam me familjen e tij. Padyshim pra se me këtë ne futemi në aspektin tjetër të moralit, e që është morali i njeriut me krijesat. Moralin e pejgamberit alayhis salam me krijuesin e përmendëm në ligjëratën e kaluar. Tash na kanë ngelur edhe 3 ligjërata së bashku me të sodit, ku do ta përmendim moralin e pejgamberit alayhis salam me krijesat e Allahut. Në ligjëratën e sodit do të flasim për moralin e pejgamberit alayhis salam me familjen e tij. Në ligjëratën e ardhshme do të flasim për moralin e pejgamberit alayhis salam me shokët e tij, dhe në ligjëratën e fundit pra timen si hoxh në këtë cikël të emisioneve do të folim për moralin e pejgamberit alayhis salam me kundërshtarët e tij, dhe me këtë shpresojmë se i kemi përmbledhur të gjitha krijesat me të cilët pejgamberi alayhis salam pra prej njerëzve ka pas kontakt dhe ka vepruar dhe ka ndërvepruar në mesin e tyre. Padyshim se prej krijesave me të cilët njeriu ka kontakt gjatë jetës së tij, më të rëndësishmet janë familja e tij, rrethi i tij i ngushtë. Dhe këtë e dinte shumë mirë njeriu më i madh që ka jetuar mbi rrezullin toksor, Muhamedi alayhis salam. E dinte shumë mirë vlerën që e ka familja,
e dinte shumë mirë pozitën që e ka familja, e dinte shumë mirë se familja është qeliza e shoqërisë, e dinte shumë mirë se familja ka hak më të madh ndaj tij, andaj edhe morali i tij me familjen ishte në nivel madhështor dhe shembullor. Ai është shembull për ne në çdo drejtim, siç e kemi përmendur, e po ashtu edhe në sjelljen e tij me familjen e tij dhe në moralin e tij me familjen e tij. E si të mos jetë ashtu kur vetë ai ka thënë khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Vetë ai ka thënë më i miri prej jush është ai që është më i mirë me familjen e tij. Dhe unë, ka thënë pejgamberi alayhis salam, jam më i miri me familjen time. Andaj e lidhi pra pejgamberi alayhis salam moralin e lartë me familjen me mirësinë e njeriut. Nuk ka mundësi që njeri të jetë i mirë, një njeri të jetë i mirë, ndërsa morali i tij me familjen të jetë në nivel katastrofal. Dhe për fat keq në kohën tonë kur jeta është dinamike dhe relacionet në mes të njerëzve janë të ndërtuara mbi interesa personale, njeriu i buzëqesh tërë botës, është i sjellshëm me tërë botën, me gjithë ata që i takon brenda ditës, ndërsa kur kthehet tek familja e tij në fund të ditës, e haron buzëqeshjen, e haron moralin, e haron mirësjelljen, i haron të gjitha vlerat e larta njerëzore dhe nuk ndan kohë për familjen e tij, për të mirësjell me ata, për të edukuar ata e kështu me radhë. Dhe padyshim se ky është një gabim shumë i madh në të cilin bien shumica e njerëzve në këtë kohë, e sidomos me përhapjen e mjeteve teknologjike, saqë njerëzit janë bërë të huaj me familjarët e tyre. Ky rin duke shikuar televizor, ai tjetri në kompjuterin e tij, i treti rin me mobilin e tij, me celularin e tij, dhe asnjëri nuk komunikon me tjetrin. Fatkeqësisht kemi ardhur në një kohë të tillë, andaj tema për të cilën po flasim tash, ligjërata e sodit, është me rëndësi të madhe për ligjëruesin dhe për dëgjuesit, sepse kemi të bëjmë me moralin e Muhamedit alayhis salam, me familjen e tij, dhe kemi thënë se pejgamberi alayhis salam është shembulli jon në çdo drejtim. E kjo përfshin edhe atë se si duhet jetë morali jon me familjet tona, sepse nëse ne i përmirësojmë gjendjet në familjet tona, do të përmirësohet gjendja në shoqërinë tonë, dhe jo rastësisht armiqtë tanë e sulmojnë familjen tonë. Armiqtë tanë fetar dhe kombëtar mundohen që ta sulmojnë familjen tonë, e cila është traditë e jona fetare dhe kombëtare shekuj me radhë. Traditë e jona është familja, traditë e jona është kujdesi për të. Degenerimet morale dhe seksuale të kohës sodit nuk kanë qenë asnjëherë prezent tek shqiptarët dhe me lejen e Allahut nuk do të jenë edhe në të ardhmen, edhe pse armiqtë tanë fetar dhe kombëtar mundohen shumë që t'i fusin ata tek ne dhe që na paraqesin neve si të tillë. Andaj duhet të jemi syçel dhe t'ia japim vlerën familjes ashtu siç e meriton. Andaj ejani së bashku t'i kalojmë disa çaste dhe momente të këndshme, duke e parë se si ka qenë morali pejgamberit alayhis salam me familjen e tij. Ai sillej but me ta. Sillej but me ta. Nuk është trim ai që tregon trimëri ndaj familjes së tij. Nuk është i fuqishëm ai që tregon forcë ndaj familjes së tij. Ai ju ndihmonte familjes së tij, qofshin ato gratë e tij, qofshin ato fëmijët e tij, nipat e tij, kushdo qoftë, ai ju ndihmonte me aq sa kishte mundësi. Nuk tregohej mendje madh ndaj tyre. Nuk tregohej mendje madh ndaj tyre. Në këtë pikë është interesant një hadith i pejgamberit alayhis salam. Njëri prej shokëve të tij, i cili posa ishte futur në Islam, kur e pa pejgamberin alayhis salam se si i përqafonte nipat e tij dhe i puthte ata, ai i cili ende e kishte mentalitetin e xahilietit e kohës para Islamit, i tha: "O i dërguari i Allahut,
unë i kam 10 fëmijë dhe asnjërin prej tyre nuk e kam puthur dhe nuk e kam ledhatuar, duke u munduar që të tregoj se kjo qenë ka ndonjë farë burnie. Atëherë pejgamberi alayhis salam i tha dhe ja bëri të qartë se nuk ka burni kjo që njeriu mos ta ledhatoj dhe mos të tregoj dashuri për fëmijët dhe nipat e tij dhe për familjen e tij. I tha, çka të bëj unë ty nëse Allahu nuk të ka dhënë mëshirë në zemrën tënde? Dije, i tha, se men la yerham la yurham. Dije se ai që nuk mëshiron nuk do të mëshirohet prej Allahut subhanahu wa taala. Pra nuk është çështja ashtu, nuk është burni dhe trimri dhe fuqi që ta tregosh atë me familjen tënde. Përkundrazi, burni dhe trimri dhe fuqi është që të jesh i butë me familjen tënde dhe të jesh në ndihmën e familjes tënde dhe të kryesh nevojat e familjes tënde. Dhe kështu ishte pejgamberi alayhis salam. E pyetën Aishen radhiyallahu anha, gruan e tij, se si ishte pejgamberi alayhis salam në shtëpi, pasi që kët nuk mundin shokët e tij që ta dinin se si ishte pejgamberi alayhis salam në shtëpinë e tij. Shumicën e rasteve ata nuk ishin në gosti tek ai që ta dinin se si ishte ai. Andaj u deshën që ta pyesin gruan e tij Aishen radhiyallahu anha. Dhe prej urtësive që pejgamberi alayhis salam ka pas shumë gra është që të mund t'u mësojnë besimtarve muslimanëve se si duhet jetë njeriu në raportet dhe në relacionet me gruan e tij, pra, se si duhet sillet. Dhe këtë e dinin shumë mirë shokët e pejgamberit alayhis salam. Andaj e pyetën, i thanë, oj Aishe, oj nëna e besimtarve, si është sjellur pejgamberi alayhis salam në shtëpinë e tij? Aisha në pikat shkurtra ju tha, ai ishte në shërbim të familjes së tij. Ai ishte në shërbim të familjes së tij, e shërbente familjen e tij, e ndihmonte familjen e tij. Dhe kështu ishte gjatë shumicës së kohës, ndërsa thot, kur thirrte ezani, kur vinte koha për namaz, në këtë moment bëhej sikur nuk na njeh dhe drejtohej ka xhamia për ta adhuruar Allahun subhanahu wa taala. Kështu ka qenë pejgamberi alayhis salam në familjen e tij. I shërbente ata, ju ndihmonte atyre, nuk ishte mendjemadh dhe përtac dhe dembel në familjen e tij, asesi. Prej modestis që ka treguar pejgamberi alayhis salam me familjen e tij është se kur udhtonin me Aishen radhiyallahu anha së bashku me shokët e tij, e kish zakon pejgamberi alayhis salam që t'ju thoj shokëve ecni ju para, sepse në udhtim ose në luftë pejgamberi alayhis salam e merrte njërin prej grave, asaj të cilës i binte shorti. Dhe në këtë rast Aisha po tregon eksperiencën e vet. Thot, ishim duke u kthyer për në Medinë dhe kur ju afruam qytetit, pejgamberi alayhis salam ju tha shokëve të tij, ecni para, që të ketë kohë private me gruan e tij. Atëherë i tha Aishes, oj Aishe, eja të garojmë, eja të vrapojmë, ta shohim cili prej nesh vrapon më shpejt. Pra në mënyrë modeste ndaj gruas së tij që të kaloj disa çaste të mira me të. Thot Aisha, kur isha e re, isha më e holl, andaj edhe une vrapova para pejgamberit alayhis salam. E kalova pejgamberin alayhis salam. Dhe padyshim se ndoshta edhe pejgamberi alayhis salam nuk ka desht, pra që ta të i kaloj atë, po i kalon hapësirë që të gëzohet. Thot pastaj pas një kohe filloi që të mështohet pak pesha. Andaj në këtë rast, tash herën e dytë kur ka ndodhur njëjta gjë, pejgamberi alayhis salam thot, më kaloi mua dhe ai vrapoi më shpejt se unë, dhe kur arritëm tek caku, më tha, këtë e ke që ta ktheva borxhin e asaj radhës tjetër, duke buzëqeshur pra dhe duke treguar modestin që e kishte me gruan e tij, me familjen e tij. Po ashtu, pejgamberi alayhis salam nuk tregohej mendjemadh ndaj këshillave të grave të tij, të familjes së tij, sepse për çështjet e kësaj bote edhe ato din diçka, madje në shumicën, jo në shumicën e rasteve, po në shumë prej rasteve, mos t'i japim përparësi pra as njërës gjini as tjetrës, në shumë prej rasteve mendimi
i gruas apo i femrës mund të ndodhë që të jetë më i saktë se mendimi i burrit, sidomos në çështjet që kanë të bëjnë me ato, në çështjet pra që më së shumti ato merren me ato çështje. Andaj nuk është mençuri e burrit që t'i refuzoj mendimet e gruas së tij. Nuk duhet që të bëhet i tillë që gruaja e tij çka thot 100% për herë të ndodh ajo. Duhet ta ketë mendimin e tij të pavarur personal. Mirë, po nuk duhet të shkojë edhe në ekstremin e kundërt. Nuk duhet të shkojë edhe në ekstremin e kundërt, që mos t'ia merr mendimin asnjëherë gruas së tij. Jo, e merr mendimin e asaj dhe analizon, nëse është me të vërtetë më i saktë dhe më i mirë e pranon. Dhe kështu ka ndodhur edhe me pejgamberin alayhis salam në çështjet e kësaj bote, në çështjet pra që kanë të bëjnë me këtë botë. Po ashtu pejgamberi alayhis salam nuk e kishte kompleks që ta shpreh dashurinë që e ka ndaj grave të tij, ndaj fëmijëve të tij, ndaj nipave të tij, e shprehte dashurinë e tij dhe e tregonte këtë. Aisha radiallahu anha tregon, thot, kur merja unë që të pi prej një gote dhe i jepja pastaj që të pi pejgamberit alayhis salam, e kthente gotën tek vendi ku i kisha vendosur unë e buzët, që të pi edhe ai në të njëjtin vend në të cilën kam pirë unë. Thot Aisha radiallahu anha, pra si shprehje dashurie ndaj asaj, i ka vendosur buzët në gotë aty ku i ka vendosur edhe Aisha radiallahu anha. Dhe pejgamberi alayhis salam e ka shprehur këtë edhe me fjalët e tij, ka thënë: "Ed-dunya mata", jeta e kësaj bote është e këndshme, po ka mirësi, ka kënaqësi jeta e kësaj bote, ka kënaqësi të saja. "Wa khairu mata'id dunya al-mar'atu as-salihah", dhe ka thënë kënaqësia më e madhe e kësaj bote është gruaja e mirë dhe e ndershme. Pra këtë kjo botë ka kënaqësitë e veta, mirë po kënaqësia më e madhe e kësaj bote për njeriu është gruaja e moralshme dhe e ndershme. Po ashtu Aisha radiallahu anha tregon se pejgamberi alayhis salam nga dashuria që e kishte për të, e lente që ajo t'ia kreh flokët e tij sallallahu alaihi wasallam. E përmendëm në ligjëratat e kaluara se ndonjëherë pejgamberi alayhis salam i linte flokët e tij që t'i zgjateshin deri poshtë veshëve të tij. Dhe në këtë rast flokët kanë nevojë për përkujdesje, për krehje, për që të jenë në formë të bukur, dhe pejgamberi alayhis salam ishte i tillë që e lente Aishën radiallahu anha që t'ja kreh flokët dhe të përkujdese për ato, apo që t'ja lyej me vaj e kështu me radhë. Pra kjo e tregon dashurinë që e kishte ndaj gruas së tij Aishës radiallahu anha, dhe po ashtu e tregon se nuk ishte i kompleksuar nga një gjë e tillë, po ja shprehte dashurinë asaj. Po ashtu prej dashurisë që e kishte për Aishën radiallahu anha, pejgamberi alayhis salam e kishte zakon që ndonjëherë brenda javës, kur fladitej koha në mbrëmje, të dilte së bashku me gruan e tij Aishën dhe të shetiste. Të dilte të shetiste së bashku me gruan e tij Aishën dhe të diskutonin dhe të bisedonin pra së bashku. Dhe kjo po ashtu e tregon respektin, nderin dhe kujdesin që ja kushtonte pejgamberi alayhis salam gruas së tij, sepse nuk është burni që njeriu asnjëherë mos del me gruan e tij. Nuk është burni, kjo është burni e rrejshme. Burnia e vërtetë është që njeriu të kujdeset për gruan e tij, që njeriu ta shpreh dashurinë që e ka pra ndaj gruas së tij. Sa i përket gruas së tij të parë, Hatixhes radiallahu anha, e cila ishte gruaja e tij në Mekë dhe e cila vdiq pra para se të bënte hijret pejgamberi alayhis salam në Medinë, Muhamedi alayhis salam e tregonte respektin e madh që e kishte ndaj asaj. Çdo herë e lavdronte atë, çdo herë i përkujtonte të mirat që ajo ja kishte bërë, çdo herë kujdesej për shoqet e saj pas vdekjes së saj, ja çonte pra ndonjë dhuratë shoqeve të saj
si shenjë respekti dhe nderi për gruan e saj. Andaj kur therte ndonjë kurban, kur therte ndonjë dele, dash apo diçka tjetër për mish, e kishte zakon që një pjesë të konsiderueshme të kurbanit ta ndaj veç dhe t'i urdhëroi pra disa njerëz që t'ia dërgojnë t'ia shpërndajnë tek shtëpitë e shoqeve të Hatixhes, tek shtëpitë e shoqeve të gruas së saj. Ky është pra respekt për gruan, që t'ia respektosh familjen e saj, dashamirët e saj edhe pas vdekjes së saj. E po ashtu pra edhe e kanë përmendur dietarët si respekti njeriut ndaj babait, edhe pas vdekjes së tij është që t'ia respektosh shokët e babait. Pra edhe pas vdekjes së tij, nëse dëshiron ta nderosh, respektosh babain tënd, nënën tënde apo familjarët e tjerë tu, duhet që t'ia respektosh të afërmit e tij, shokët e tij e kështu me radhë. Dhe në këtë kontekst pejgamberi alayhis salam ishte shembulli më i lartë. Po ashtu edhe me fëmijët e tij sallallahu alaihi wasallam dhe me nipat e tij sallallahu alaihi wasallam ishte në një grad të lartë të moralit. E shprehte respektin, dashurinë dhe moralin e tij ndaj tyre. Prej fëmijëve, prej vajzave që më shumti i ka dasht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sepse ju e dini se pejgamberi alayhis salam i ka pas 4 vajza dhe 3 djem. Vajzat janë Fatimja, Zejnebi, Rukeja dhe Umu Kulthumi, dhe djemt janë Abdullahi, Kasimi dhe Ibrahimi. Prej këtyre 7 fëmijëve, 6 prej tyre përveç Ibrahimit i ka pas me Hatixhen. Pra prej këtyre 6 fëmijëve, nëna e tyre është Hatixhja radiallahu anha, ndërsa Ibrahimi, nëna e tij është Maria el-Kiptije radiallahu anha, e cila pra ishte me origjinë prej Egjipti dhe e pranoi Islamin. Ndaj gjithë këtyre pejgamberi alayhis salam tregonte një respekt dhe nder të veçantë. Sa i përket djemve të tij, ata vdiqën në moshë të re. Prej vajzave, pra ato arritën moshën arritën që të rritën dhe të bëhen, të krijojnë familjet e tyre. Fatimja ishte e martuar me Aliun radiallahu anha, ndërsa Rukeja dhe Umu Kulthumi ishin të martuara me Uthmanin radiallahu anha. Pasi vdiq njëra, pejgamberi alayhis salam e martoi bijën tjetër me Uthmanin radiallahu anhu, pasi që i vdiq njëra bij. Dhe këto gjëra padyshim se çdo besimtar duhet t'i di, pra duhet ta di gjërat elementare të jetës së pejgamberit alayhis salam. Ajo që është në temën tonë është një rast në lidhje me Fatimen radiallahu anha, bija më e madhe e tij dhe fëmiu më i madh i tij sallallahu alaihi wasallam. Kur vinte Fatimja, pejgamberi alayhis salam nga gëzimi dilte dhe e priste në obor, e puthte në ball, i thoshte mirë se erdhe bija ime, e kapte për dore dhe e ulte në shtëpinë e tij, në afërsi të tij, dhe tregonte pra respektin dhe dashurinë që e kishte ndaj bijës së tij. Dhe si të mos jetë kështu, kur pejgamberi alayhis salam ka thënë me fjalët e tij, kujt Allahu i ja ka dhënë 2 bija, kujt i jep Allahu 2 bija, dhe ai kujdeset për to, i edukon ato dhe i rrit ato ashtu siç është Allahu i kënaqur, ai do ta fitojë xhenetin. Femra është e respektuar në Islam si nën. Xheneti është nën këmbët e nënës. Si grua, më i miri musliman është ai që sillet më mirë me gruan e tij. Dhe si bij, kush i respekton 2 bija dhe i edukon dhe i nderon ashtu siç e meritojnë, do të futet në xhenet. Pra gruaja është e respektuar, femra është e respektuar në Islam në çdo aspekt të saj. Po ashtu edhe 2 djemt e Fatimes radiallahu anha, Hasanin dhe Husejnin, pejgamberi alayhis salam i donte shumë dhe e shprehte dashurinë e madhe që e ka ndaj tyre. Ai e kishte zakon që shpesh
të lutet dhe të bëj dua ndaj Allahut duke thënë: o Zot, unë me të vërtet i dua këta dy fëmijë, andaj duaji edhe ti ja Rabb. Po ashtu kujdesej për edukimin e tyre dhe për atë tu tregoj se cila është më e moralshme dhe më e mirë për ta. Një ditë prej ditësh, Fatimja radiallahu anha erdhë tek pejgamberi alayhis salam duke i thënë: ja Rasulullah, jam lodhur me punët e shtëpisë. O baba, o i dërguari i Allahut, jam lodhur me punët e shtëpisë. Andaj dëshiroj që ta marr një shërbetore. Pra, një shërbetore e cila do të më ndihmojë në kryerjen e punëve të shtëpisë. Pejgamberi alayhis salam i tha: o i bija ime, a të tregoj diçka ty që është më e mirë se sa të kesh shërbetore, sepse të kesh shërbetore nuk është çështje e lehtë, ka përgjegjësi të madhe para Allahut. Andaj pejgamberi alayhis salam nuk dëshironte që vajza e tij të sprovohet me shërbetoren e tij, që t'i hinë të ndërhak ajo kësaj apo kjo asaj. Nuk e dëshironte një pozitë të tillë për vajzën e tij. Andaj i tha: oj vajza ime, tha, thuaj kur të biesh, para se të biesh në gjumë natën, thuaj 33 herë subhanallah, thuaj 33 herë elhamdulillah dhe thuaj 34 herë Allahu akbar. Kjo është më e dobishme për ty se sa të kesh një shërbetore e cila do t'i kryej punët tuaja. Dhe nëse e thua këtë, do të lehtësohen punët ditën e nesërme, pra punët e shtëpisë. Dhe shumë prej anviseve që e kanë praktikuar këtë, e kanë parë efektin pozitiv që e ka ky dhikr dhe kjo përmendje e Allahut, sepse nuk ka të lehtë posa asaj që Allahu e bën të lehtë. Siç ka thënë pejgamberi alayhis salam: Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. O Zoti im, nuk ka të lehtë përveç asaj që ti e bën të lehtë. Andaj kush thot dhe kët këshill le ta marrin anviset prej muslimaneve, kush thot 33 herë subhanallah, 33 herë elhamdulillah dhe 34 herë Allahu akbar para se të bijë në gjumë, ta di se Allahu do t'ja lehtësoj punët e shtëpisë të ditës së nesërme. Provojeni dhe do ta shihni ndikimin e madh të kësaj duaje apo të këtij dhikri për t'u lehtësuar punët e shtëpisë. Po ashtu, pejgamberi alayhis salam prej këshillave që ja ka dhënë Fatimes radiallahu anha vajzës së tij është fjala e tij: o i Fatime, bija e Muhamedit, shpëtoje veten tënd prej zjarrit, sepse babai yt nuk mund të të ndihmoj para Allahut. Pra u bënte me dije pejgamberi alayhis salam fëmijëve të tij se në xhenet nuk shkohet me të njofshëm, me njohuri. Në xhenet nuk është si në këtë botë, që ai që është fëmiu i filan personit, edhe nëse nuk e meriton një post të tillë të arrijë. Për fat të keq në këtë botë kjo ndodh shpesh, që vetëm pse ka një të njohur i bëhet zullum atij tjetrit dhe postin e merr ai që nuk e meriton atë. Pejgamberi alayhis salam u bëri me dije familjes së tij, fëmijëve të tij dhe të afërmëve të tij se afërsia familjare që e kishin me pejgamberin alayhis salam para Allahut nuk do t'ju bëj dobi. Tek Allahu bën dobi vepra e mirë. Tek Allahu i lartësuar bën dobi vepra e mirë të cilën e ka bërë njeriu, e jo afërsia apo largësia. Sepse Allahu është i drejtë dhe nuk i bën padrejtësi askujt. Sa i përket nipave të tij, pejgamberi alayhis salam i donte shumë nipat e tij. Ai loste me ta, kënaqej duke kaluar çaste të këndshme me ta, i çonte që të qeshin ata, e kështu me radhë. Madje për shkak të dashurisë që e kishte ndaj tyre, kur ishte ndonjëherë duke u falur në ruku ose në sejdë, i hypnin nipat e tij mbi shpinë, sidomos në sejdë. Ai i cili është falur në afërsi të fëmijëve e din se fëmiu ka dëshirë që të hyjë mbi shpinë. Pejgamberi alayhis salam nga dashuria e madhe që e kishte për nipat e tij dhe nga mëshira e madhe që e kishte për ata, kur ishte në sejdë dhe ata i hypnin mbi shpinë, e zgjatte sejdën
Dhe kjo në namazin nafile nuk ka problem pra që ta zgjati shumë sejdën, sepse nuk ka njerëz të dobët pas vete, të cilët do t'i mundonte një gjë e tillë. Pejgamberi alayhis salam e falte namazin nafile apo sunetet pas farzeve apo para farzeve, të cilat është më sevap që të falen në shtëpi. Kur i falte këto pejgamberi alayhis salam, nipat e tij ndodhte që gjatë sejdës të hypin në shtëpinë dhe pejgamberi alayhis salam e zgjaste sejdën me qëllim që ata të kënaqen. Ky e adhuronte Allahun ndërsa nipat e tij rinin mbi shpinën e tij, pastaj kur largoheshin ata atëherë ai ngritej prej sejdës dhe e vazhdonte namazin. Po ashtu i merrte në krah dy nipat e tij dhe e luste Allahun që t'i mbrojë prej mësyshit, që t'i mbrojë prej zilis, që t'i mbrojë prej ndikimit të shejtanit, duke thënë: "U'idhukuma bi kalimatillahi tama min kulli shaytanin wahama wa min kulli 'aynin lama." E lus Allahun që t'ju mbrojë juve dyve, o ju nipat e mi, të cilët jeni fëmijë pra të vegjël, që Allah t'ju mbrojë nga çdo ndikim i shejtanit, nga çdo ndikim i keq i smundjeve të rënda dhe nga çdo sy i keq, nga çdo mësysh. Dhe është sunet që njeriu të bëj dua për fëmijët e tij që Allahu t'i mbrojë prej mësyshit, edhe të bëj dua dhe të lexoj Kur'an nëse e vëren se ndoshta kanë marrë mësysh, sepse mësyshi është hak, mësyshi është i vërtet, ai e godet të riun dhe e godet të rriturin. Dhe siç ka thënë pejgamberi alayhis salam, el-ainu hak. Pejgamberi alayhis salam ishte i mëshirshëm jo vetëm me nipat dhe fëmijët e tij, po edhe me nipat dhe fëmijët e muslimanëve. Ai loste me ata, i përshëndeste ata, sillej mirë me ta, argëtohej me ta, i këshillonte ata. Njërin prej tyre e këshilloi që gjatë ushqimit i tha: "Ja gulam semillah, o djalosh, kur të hash ushqim, thuaj bismillah. Wa kul bi yaminik, dhe ha me dorën e djathtë. Wa kul mimma yalik, dhe ha para asaj që e ke para vetes. Mos ha para asaj që është para atij që është afër teje në sofrën e ushqimit." Dhe kjo edukat ju jepet fëmijëve në moshën e re. Në moshën e re mësohet fëmiu se duhet thoj bismillah kur han ushqim, se duhet haj me dorën e djathtë dhe se duhet haj para vetes. Ndërsa një fëmijë tjetër e këshilloi gjithësisht djalin e xhaxhait të tij Ibn Abbasit, i cili ishte në moshë të re, e këshilloi duke i thënë: "Ja gulam inni uallimuka kalimat, o djalosh, unë do t'i mësoj ty disa fjalë të dobishme. Ihfadhillaha yahfazak." Ruaj kufit e Allahut, Allahu do të ruaj ty. Nëse dëshiron që Allahu të ruaj nga të këqijat, ruaj ti kufit e tij, respektoj urdhrat e tij dhe largohu nga ndalesat e tij. Dhe i tha: "Ta'arraf ila Allahi fi ar-raha ya'rifka fi shidda." Njihe Allahun kur je rahat, respektoj Allahun kur je rahat, do të njoh Allahu ty dhe do të ndihmoj kur të jesh në vështirësi. Kështu ishte morali i pejgamberit alayhis salam me familjen e tij, me fëmijët e tij, me nipat e tij, po edhe me fëmijët e muslimanëve në përgjithësi. Dhe me kaq e përfundojmë ligjëratën e sodit. Lusim Allahun dhe shpresojmë që ne së pari e pastaj edhe ju dëgjues të ndershëm dhe teleshikues të ndershëm të keni përfituar prej këtyre fjalëve. Ngeleni të përshëndetur. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.